Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky akuzon Kremlinin për terrorizëm energjetik, teksa trupat ruse siguruan disa fitore të vogla në fush betejë. 4.5 milion njerëz janë pa energji elektrike sipas Zelenskit, pas sulmeve të Moskës kundër rrjetit energjetik në vend. 4.5 milion konsumator janë aktualisht pa energji elektrike, kryesisht në Kiev dhe në 10 rajone të tjera, përfshirë ato të Zhytomyr, Zaporizhjas, Sumit dhe Harkivit. Përballimi i terrorit energjetik të Rusisë dhe kalimi i një sprove të tillë është një prej objektivave tan kryesor momentalisht. Gjatë javëve të fundit Rusia ka ndërmarrë sulme masive me raketa dhe dron kundër infrastrukturës kritike, dhe qeveria është detyruar t'i bëjë thirrje popullsisë të përdorë me kursim energjinë, por edhe ujin e pishëm. Kjo lloj fushate agresioni larg frontit të luftës erdhi pas disfatave të shumta në fush betejë dhe raportimeve se trupat pushtuese kanë filluar të largohen nga qyteti kyçi i Hersonit, i cili konsiderohej edhe një prej çmimeve kryesore të Rusisë në luftën gati 9 mujore. Unë besoj plotësisht se Ukraina e ka kapacitetin për të rimarrë territorin e pushtuar në anën perëndimore të lumit Dnipro dhe në Herson. Një zyrtar i instaluar nga Rusia në rajonin e Herson tha për mediat ruse se Moska mund të tërheqë trupat e veta nga zona, e madje po raportohet se shumica e komandantëve kanë lënë tashmë qytetin. Mijëra qytetarë u evakuan më herët në drejtim të territorit të Rusisë. Sa kaq 107 ushtarë ukrainas u liruan në një shkëmbim të burgosurish me Moskën. Zyra e presidencës në Kiev bëri të ditur se 74 mbrojtës të Mariupolit ishin mes të liruarve, disa prej të cilëve të plagosur.